Mendoni që SPAK-u duhet të marrë veprime ndaj politikanëve, siç edhe kërkojnë protestuesit? Është vonuar SPAK-u. Është shumë i vonuar. Por populli thot më mirë vonë se kurrë. Ne nuk i kemi thënë SPAK-u të merret me problemet e ekonomisë. Ne SPAK-ut i kemi thënë dhe i kemi kërkuar dhe i kërkojmë dhe do t'i kërkojmë që të arrestojë të parët kriminelët, që do të thotë Edi Ramën, Beqir, këtë, mirë them, Linda Ballukun dhe të gjithë kriminelët që kanë vjedhur. Bashkë me të pesë oligarkët e mëdhenj që ai Bashkim Ulaj po i mbyt në gjak edhe në tortura dhe në vrasje qytetarët në rrjoll. Kur them në vrasje nuk i ka vrarë të vdesin, por i godet për ditë policia e tij kriminale, private. Ashtu siç tërhoqën ata palacot e tjerë në Gërdes, në Zvërnes, më fal, që tërhoqën zvar atë djalin që dhe sot është i smur. Pra, kush janë këta bandit që tërheqin zvar qytetarin dhe policia rriu bësëir? Kush janë? Ku e gjetën forcën? Forcën e gjejnë vetëm te Edi Rama, te ky gangster, te ky degenerim total, moral, psikik, në të tëra është i degeneruar. Avokat, ka pasur një operacion të SPAK-ut ku janë shpallur në kërkim Artur Shehu dhe Ilir Shtufi. Ilir Shtufi është arrestuar në Greqi. Dy biznesmen të cilët njëri është i përfshirë në tokat në Zvërnes, kurse tjetri ndërton kulla në Tiranë. Ndërkohë, së fundmi mediat kanë raportuar dhe për kontrolle nga ana e BKH-s në zyrat e Samir Manes, si dhe i është sekuestruar celulari. Si shikoni këto zhvillime të SPAK-ut? Janë shashka. Janë shashka. Unë nuk i quaj zhvillime këto në qoftë se ata nuk arrestohen, të vjen hekurat, po që të bëjnë këto gjëra, zotëri, duhet të jetë studiuar dhe grumbulluar material i bollshëm që i korrupton ata në lidhje me krimet që akuzohen që kanë bërë, dhe pastaj të vesh t'i arrestosh të tërë radhë. Problemi është që arrestimet e SPAK-ut duhet të fillojnë nga paradhoma e kryeministrit. Është ai stërmullari i gjithë të zezave që po heq Shqipëria sot e kësaj dite. Është Edi Rama stërmullari i gjithë të zezave që heqin gratë, fëmijët, plek, emigrantët, të gjithë shqiptarët kudo që janë në botë. Dhe është Edi Rama që kërkon të na krijojë një koloni çifutësh në Zvërnec dhe në Vlorë. Nuk do bëhet kurrë kjo gjë, sepse kjo poshtësi, ky krim dhe kjo vjedhje që u bëhet pronave shqiptare nëpërmjet këtij gangsteri që qeveris akoma qeverinë shqiptare, e bëhet në interes të çifutëve. Ndaj kurrën e kurrës nuk do lejojmë që ata të vinë këtu. Pse hoqi hipotekën e Vlorës ai ky kriminal? E dini pse hoqi apo jo? Që të gatuaj vetë çfarë i do qefi atij dhe të mos jap llogari. Asnjë transparencë nuk ka dhe si kuptoj ata të tjerë që rrinë akoma në grupin parlamentar të partisë tij, janë ndonjë çik shqiptarë ata, e kanë mendjen në vend apo fluturojnë? Apo ç'u thot ky fluturon gomari dhe ata do thonë fluturon. Ndaj u bëj thirrje t'i kërkojnë llogari, të bëjë transparencë për veprimet që bën, se ai çdo gjë që bën e bën në kokë të tij, pa pyetur njeri. Ndaj dhe marrëveshjet që kanë nënshkruar janë nul, janë zero. Janë të pamiratuara nga Kuvendi, të pamiratuara nga presidenti, të pamiratuara nga Gjykata Kushtetuese. I bëj thirrje Gjykatës Kushtetuese që urgjentisht të mblidhet dhe të kontrollojë të gjitha marrëveshjet që ka Rama dhe t'i shfuqizojë, sepse ndryshe, në qoftë se nuk bën Gjykata Kushtetuese një veprim të tillë, Shqipëria do hidhet në luftë civile. Ne nuk lejojmë të vinë të huaj këtu të zënë tokë. Po, duan të blejnë apartament dhe blejnë, s'ka problem. Tokë jo, kurrë e kurrës. Avokat, ju folët për një protest të madhe të diasporës. Ka ndonjë lajmërim, ndonjë informacion për këtë protest që do zhvillohet? Po, unë kam informacionet e mia nga Londra që do nisen ditën e enjte. Do nisen ditën e enjte. Dhe janë koordinuar me gjithë diasporën edhe në vendet e tjera të Evropës, gjithë Evropën e Bashkuar, Bashkimin Evropian, dhe do vinë ditën e diel, janë në Tiranë. Gati 1 milion bëhen. Avokat, mbrëmjen e djeshme protestuesit ikën drejt Rinasit dhe bllokuan autostradën. A mendoni që do përshkallëzohet akoma më shumë protesta? Pa dyshim, s'ka kthim, nuk ka kthim mbrapa. Pikërisht kjo e shqetëson jashtë mase Edi Ramën që bën si çmendur, bërtet, ulëret, qesh, qan, çfarë s'bën? Sepse e shikon që populli u zgjua, populli u ngrit, populli të iku, i iku, ka dal nga anestezia që e kishte futur Enver Hoxha për 45 vjet dhe që e mbajtën këta të tjerët dhe këto 35 vjet Saliu me Edi Ramën dhe komunistët e tjerë Shqipërisë. I iku, i ka dalë leta ajo narkoza, janë zgjuar njerëzit. Nuk kthehen mbrapa derisa të rrëzohet kjo kla... Dëgjo, të keni parasysh. Nuk e kemi me Edi Ramën si person. T'i ndajmë gjërat. E kemi me klasën politike shqiptare që ka qeverisur dhe po qeveris këtë vend sot e 85 vjet. Këta do ikin që të tërë. Asnjë nga këta nuk do marrë pjesë në pushtet, asnjë nga këta nuk do marrë pjesë në qeverinë që vjen. Besoni që do ketë qeveri teknike, pasi kemi parë shpesh që po flitet për një qeveri teknike që Rama ka rënë dhe qeveria teknike të marrë pushtetin. Pse akoma s'kemi një qeveri teknike që të marrë pushtetin? Patjetër që do ketë qeveri teknike, jo ajo qeveri teknike që presupozohet dhe që del edhe thot jemi ne qeveria teknike, jam unë kryeministri, thot ai e tjera e tjera, jo, ata janë të tërë në shërbim të establishmentit politik që Shqipëri. Qeveria teknike do dalë nga protesta, do dalë nga burrat e shtetit, nga shqiptarët që e duan këtë vend, që nuk i kanë shërbyer spiunazhit huaj, që nuk i kanë shërbyer spiunazhit shqiptar të Enver Hoxhës, sigurimit shtetit, dhe do dalë nga burra që e duan këtë vend. Ata janë gati, do dalë në mos nesër, pas nesër del dhe do shkojnë në protestë Komiteti i Shpëtimit Kombëtar me i përbërë dhe i formuar nga burra shteti që e duan Shqipërinë. Dhe do t'u tregoj vendin të gjithë këtyre të ashtuquajturve ministra e kryeministra të dalë në gjasme që dalin edhe flasin për media kur s'ka të tjerë. Avokat, a mendoni që edhe Elisa Spiropali mund të marrë një vendim, po themi, siç mori Mariana Koçeku ndaj Partisë Socialiste? I kishte të tëra, e kishte gurin dhe arrën në dorë. Megjithatë nuk është vonë. Prap ka kohë, ka afat që ajo të distancohet edhe Elisa Spiropali. Elisa Spiropali është fteriote ose qoriote në mos gaboj, është bashkëshatare e një zonje e një gruaje që për të mos rënë në duar të turkut ra në greminë bashkë me foshnjën e saja dhe është gjetur varri Marokondes para 200 vjetësh, pas 200 vjetësh. Pra, i prodhon vendi, i prodhon balta këta njerëz, i prodhon ambienti, i prodhon familja, fisi, shoqëria, edukata familjare, qumështi nënës. Dhe unë mendoj dhe besoj që ka edhe shumë të tjerë atje që do ta bëjnë një veprim të tillë dhe do t'ia shthurin çorapen këtij sharlatani që po merr gjithë dynjanë në qafë. Se në fund të fundit është edhe një faktor tjetër objektiv. Tani më barka e kësaj Partisë Socialiste u ka marru i thellë dhe po zhytet avash avash, domethënë ka mbetur shumë pak mbi ujë dhe po zhyten të tërë. Tani këta që janë në atë parti dhe që janë deputet aty, vetëm të jenë budallë që të vazhdojnë të rrinë akoma me Edi Ramën, sepse po zhyten bashkë me të, po ikin, po i merr në qafë ai, domethënë, po e kupton, jo po i merr në qafë ai, po bashkohen në krip në krimet që bën ai dhe në veprimet anti-shqiptare dhe anti-njerëzore që bën ai. Kështu që detyrimisht ata do ta braktisin Edi Ramën, ka mbaruar ajo punë. Plus që ditë të mira vijnë për ne shqiptarët, për ne atdhetarët, për ne që jemi për të ruajtur tërësinë tokësore territoriale të Shqipërisë, për ne që duam të bëhet bashkimi kombëtar, për ne që duam Shqipëria të vejë në trojet e saj etnike. Dhe të enjten nisen mijëra shqiptar nga Evropa, dhjetëra mijëra, do vinë nga gjithë Evropa, do fillojnë nga Anglia dhe do vazhdojnë gjithë Evropën dhe do vinë Tiranë dhe në ditën e diel, në datën 21 qershor, në Tiranë bëhen 1 milion shqiptar. 1 milion shqiptar me pështymë e mbysin po të duan Edi Ramën. Kështu që ai po t'i ketë mbetur pak tru në kokë, se s'ka tru ai, ka lajtitur fare tani. Sidomos kohët e fundit ka ikur nga mendorja kur thot ajo zonja, një grua. Që thot, ka ikur nga mendorja ky, thot. Ai ka ikur nga mendorja. Alla ata tjerë që thonë, ej, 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 o zotri, e ke mendjen ti a s'e ke? Ça, do na marrësh dhe neve me qafë me idiotizmat e tua? Edhe kështu që shpresoj që sa më shpejt të ikin të largohen njerëzit e ndershëm nga ajo parti, të anullohen të gjitha ato marrëveshje turpi dhe skllavërie që ka bërë me çifutët e Izraelit.